Și cu sëndëruar mirë se erdhët në emisionin e radhës Spektri Egjiptian. Në këtë emision do të veçojmë disa lajme të mira për komunitetin egjiptian, si fillimin e ndërtimit të 12 shtëpive të kthyer nga Mali i Zi në komunën e Gjakovës, hapin e konkursit për mbështetjen me bursa për këtë komunitet nga Ministri i Arsimit, si dhe promovimin e punës vullnetare nga grupi për avokim në shoqërinë tonë. Të ndjekim kronikën e parë. Komuna Gjakovës në bashkëpunim me Komisionin Evropian dhe në implementim të UNHCR-it do të fillojnë ndërtimin e 12 shtëpive për familjet e minoritetit egjiptian dhe komuniteteve tjera që kanë qëndruar refugjat në Malin e Zi dhe tani po kthehen në komunën e Gjakovës. Komuna ka ndër trualin për 28 shtëpi, ndërsa në fazën e parë do të ndërtohen 12 në lagjën kolonia. Mirë se keni ardhë në Gjakovë, në komunën tuj. Është knatësi e veçantë sot për mu si kryetare komunës që jemi në këtë ditë dhe në këtë pikë ku sot në shkrujnë kontratat për riadësimin e juj, për këthimin e juj në vendin tuj. E gjithashtu du të falendrojmë veçanti Komisionin Evropian dhe UNHCR-n që janë partner implementus në këtë proces. Zbashku me, si që tini, me zyren e bashkësisë evropiane dhe komunën e Gjakovës e cila ka ndohë tokën ndërtimore dhe gjitha dokumentacionin për katës, do të filloj me ndërtimin e shpia, i cilë është pjesë e procesit të këthimit, dhe më thënë, 12 familjeve në komunën e Gjakovës me këtë rast, e cila është edhe pjesë e një projekti matë madhë, i cili ka fillu në vitin 2013 edhe kryot me ndërtimin e këtyn e dy shpia. Jam shumë i gëzushëm që të më marrë të shpinë për këthim, qatë që jam i gëzushëm shumë, edhe kjo nuk është hera para, që përvi jo është hera e 4, ku më bëgë thimë që 7 vite, po që ju falemenderoj në muzës kusarit, kjo në bonit mëshme në gjithë në vendin Ali Ibra. I falemenderoj të gjithë organizate, unë atësërit, edhe të organizate tjera që ka ndim, me në ndimua, për më ardhë në vendin tonë. Kryetarja komunës Mimoza Kosari Lila dhe Alben Hajdini përfaqësuesi i UNHCR-it kanë nënshkruar marrëveshjen e bashkëpunimit në realizim të këtij projekti bashkë me familjet. Komuna Gjakovës është ndër komunat e para të vendit që me sukses po i realizon procesin e kthimit të familjeve të zhvendosura, si kusht për integrimin e Kosovës në BE. Ndërtimi i shtëpive do të fillojë së shpejti. E tani të ndëruar shikues të ndjekim një kronikë që fletë për hapin e konkursit për bursa për nxënësit e shkollave të mesme të Kosovës, të mbështetur nga Ministria e Arsimit dhe partneret e saj. Ministria e Arsimit në bashkëpunim me organizatën Voice of Roma Shkallin Egyptian ka hapur konkursin për pranimin e aplikacioneve për mbështetjen e bursave shkollore për vitin 2015-2016 për 3 komunitetet. Konkursi ka rritur interesim të një numër të madh të nxënësve të shkollave të mesme, ndërsa këtë vit do të ndahen rreth 500 bursa, në total me nga 300 euro për një vit akademik. Kadrije Krasniqi, zyrtare nga organizata Voice of Roma Shkallin Egyptian për emisionin Spektri Egjiptian, shpjegon procedurën për aplikim. Gjatë fazës të aplikimit, dokumentacionet që janë të nevojshme, të cilat janë bërë publike nëpërmes websajteve dhe shumë partnerëve tjerë që kemi. Jemi mundu që të ndajmë gjithë Kosovën, pra është aplikacioni që dhëtë plëcohet, vërtetimin nga shkolla, dëshmin për suksesin e arritur në vitin e kaluar, deklaratën për këmpësin që i takon, pasaj për rastet sociale dhëtë një vërtetim nga qendra për punë sociale dhe në rast që fëmijët janë jetim dhëtë një vërtetim po ashtu nga qendra për punë sociale. Për afërsisht, si vitin e kaluar që kemi pas 500, po shpreson që dhe këtë vit dhëtë arrim të financojmë 500 bursa, ku vlera dhëtë jetë 300 euro. Me disa këste tash varsisht edhe prej regullave të ministrisë dhe voraes për shkak që bashkëpunimit do të koordinohemi për anën logjike që t'jemi sa ma korekt ndaj aplikantëve. Kriteret pra për rënditjen e pikëve do t'jenë dikun 60 pikë për suksesin do të llogaritën, për gjendën socioekonomike familjare 20 pikë, distancën fizike prej vendit ku jeton në zonë si pra është 5 pikë maksimalisht, Existencës për përkujdesit për prindor, maksimum 5 pik, edhe për femra do të ketë po ashtu 10 pik për kandidatet femra. Po ashtu kjo organizata është duke realizuar edhe një fushat vedjesuse për ngritjen e vedjes e komuniteteve, për rëndësinë e shkollimit. Jemi duke bërë një kampanjë vedjesuse e ja regjistrave dhe te, ku ka për qëllim regjistrimin civil, si dhe regjistrimin e shkollimin obligativ. Kjo kampanjë ka pasur disa aktivitete ku kemi vizituar
lagjet me persona publik duke shpërndar broshurat dhe posterat, si dhe duke i takuar prindrit dhe duke ju treguar më shumë për rëndësinë e arsimimit. E Ministria e Arsimit po i viziton pothuajse çdo qytet të Kosovës dhe në përkushtim po i njofton nxënësit e komuniteteve për rëndësinë e aplikimit për bursa, mentorim dhe programet e tjera. Kemi hapur konkursin i cili ka filluar me 3 shtator 2015 dhe përfundon në shtator të këtij muaji me datën 24, domethënë mbyllet konkursi. Ne do t'i shpërndajmë në bashkëpunim me organizatën Varaj, do t'i shpërndajmë rreth 500 bursa për gjithë nxënësit e komunitetit Rom, Ashkali dhe Gjiptas, përfshin nxënësit të cilët vijnë prej cilësi mësimor në klasën e 10, 11 dhe 12. Në hapin e konkursit, të gjitha kriteret janë të cekura. Të gjithë nxënësit mund të aplikojnë edhe në veçfaqet e ministrisë arsimit, shkencës dhe teknologjisë, po saqërisht edhe ne si komunitet që punojmë në Ministrinë e Arsimit si organizata Varaje, kemi cek për secilin zyrtar emailin dhe numrat kontaktues që kemi me kontakte për afërt me nxënës lidhë me aplikim dhe plotësimin e formularëve. E lajmin po gëzojnë vetë nxënësit sepse kjo bursë do ju lehtësoj shkollimin dhe motivoj për një sukses më të mirë. Me të vërtetë është shumë e rëndësishme për një të përfitojmë këtë bursë, siç janë mjetet shkollore dhe shumë shpenzimet të tjera që zakonisht bëhen gjatë mësimit shkollor, kështu që me të vërtetë është shumë ndihmuese për ne. Në fakt unë ju kisha thonë gjithë vajzave të komunitetit tonë që është koha për më zgjuar dhe me vazhdu me u shkollu sepse gjithë jemi kemi drejt për çdo gjë dhe duhet që edhe ne të bëhemi dikush në të ardhmen. Me sinqeritet ju tham që kjo bursë është mjaft e rëndësishme për mua, që do të më ndihmojë me arsimimin tim edhe po ashtu edhe karrierën time që kam e bërë. Jo vetëm për mua, po edhe për të gjithë tjerët që kanë nevojë për punëndimin e tyre dhe nevoja për financiale, për pavarësisht për vullnetit e tyre, për çfarë kanë arritjen e tyre, edhe po ashtu edhe mbulimin e punëndimeve. Vetë fakti që jam aplikuese për bursë edhe këtë vit besoj që e dëshmon faktin që kam nevojë për këtë bursë. Shumë të rit komuniteteve tona janë detyruar të ndërprerë arsimimin për shkak të probleme financiare. Kështu që kjo bursa do pak kam arrit mi u numën e këtyn e trimve edhe me mundësu vazhdimin e shkollimit trimve të komunitetit ton, po ashtu edhe mu. Si që të tjekje edhe vajza me herë, besoj që është koha mu zgju, pra dhe të kryojmë një talë me matë mirë për komunitetet tona, mendoj që është koha të bëmë i dikushe dhe të kemi një talë me matë mirë. Unë mendoj që bursa do të nëna ndikmaj dhe është e nevojshme si për shumë njerëz ashtu edhe për ne, në mënyrë që kualitetit jonë arsimor dhe mirëqenja jonë sociale të ngritet, për shkak se kushtet tona, sidomos të komunitetit tonë, janë jo të mira dhe jo të favorshme, kështu që kjo do të na ndihmon në libat shkollor, duke filluar nga gjëra më e imta deri tek ajo më e madhe, sepse ky mund të shpërblehet nga ana e komunitetit tonë dhe gjithë stafit të tyre. Vullnetarizmi, aktivizmi dhe fushat e ngjashme kanë mbledhur komunitetin egjiptian dhe komunitete tjera për të vlerësuar 5 mujorin e punës së tyre në çështje të ndryshme për përmirësimin e jetës së komuniteteve. Kronika në vazhdim flet për punën vullnetare të grupeve avokuese të mbështetur nga Fondacioni Soros. Pranvera Krishin, një diplomuar nga radhët e komunitetit egjiptian me gradën master të shkencave juridike, me kënaqësi është bashkangjitur grupit për avokim. Me punën e saj vullnetare për 5 muaj radhazi po lehtëson jetën e komuniteteve, duke ndërgjegjësuar për çështje të ndryshme të tyre. Ajo së bashku me grupin e të rinjeve të tjerë nga komuna Gjakovës, por edhe nga komunat të tjera kanë realizuar aktivitetet të ndryshme që prekupojnë komunitetin, si problemet të ndaleset e asistenci sociale, qështit të mbeturinave dhe ndotjes e ambientit, ku jeton komuniteti. Kjo iniciativ ka qenë mbështetur prej KFUS-it, na e kena vendosë dhe një emër së bashku për një jetë më të mirë, sepse kena duft me përgatit një koncept ide, cilën i kena zgjedh 5 tema me cilat i na marrë për këto 5 muaj, ka qenë ndihmat sociale, strehimi, mbeturinat, monitorimi i planit veprimit lokal për integrimin e komuniteteve romashkali egjiptian në komunën e Gjakovës dhe ka qenë bashkëpunimi me CRPK-n për persona që kanë pas nevojë me regjistru në regjistrat libra civil të komunës. Ka qenë një përvojë shumë e mire, jena një shumë mirë si aktivizëm dhe që kena mujtë me kontribu sa do pak në të komunitetet. Jena munu në ato mundësit tona, dhe më thonë kena munu, sidomos në rastet e ndimave sociale, kena pas rastet që
ju shtëndon ndihma padrejtisht një familjes dhe kena, e kena kthy, do më thënë suksesi është që e kena kthy prapë në, me fund skemen për ndihma sociale. Kena pas raste që shumë herë nuk ka qenë fare te qendra për punë sociale, sepse familjet nuk i kanë pas dokumentat e plotësune saksisht, po ju kena animu familjeve me nxjerr dokumentat edhe me riapliku prapë për skemë sociale, edhe ka familje që janë kthy prapë në skemën sociale. Edhe të rinjët dhe të reja tjerë krenohen për angazhimin e tyre 5 mujor, ndërsa flasin për punën e tyre të drejt për drejt në problemet që përballet komuniteti dhe këshilla që o japin për të drejtuar tek institucionet përgjegjëse. E mënyra më e mirë e aktivizmit ton si grup ka qenë edhe në mbledhja në shkrimeve të banorëve të komuniteteve në lagjën për Kac, ku këtyre në shkrimeve jo është bashkangjit edhe kërkesa të cilën e kemi dorëzuar në institucionet përkatëse, lidhur me problemin që qëndron në lagjën për Kac. Kjo na ka ndihmuar njëkësisht jemi edhe si avokus midis komuniteteve dhe midis problemit që qëndron dhe institucionit për gjithë si që qënë për shama komuna. Për mu ka qenë një eksperiencë e mirë, se kemi kom kriju dhe më thonë shëqëri dhe kom arrit me një njoftë e problematikat e komuniteteve prej sofrëmi. Për fund ata po në disa gjërime filmike që kanë regjistruar gjatë intervistimeve në mënyrë se si janë qasur problemeve, ku bën apel për angazhimin e të rinjeve në punë vullnetare dhe aktiviteteve tjera të cilën do të përmison gjendjen e komunitetit për mes avokimit. Shikues të nderuar, para se të ndahemi do të ndjekim edhe një kronik që flet për themelimin e Partisë Liberale Egjiptiane Dega në Zvicër, si dhe një takim që i pari kësaj partie pati me përfaqësuesit e lartë të Këshillit Suprem të Kulturës Egjiptiane në Qeverinë Egjiptiane. Është mbajtur kuvendi i parë zgjedhor i Partisë Liberale Egjiptiane Dega në Zvicër, me çrast janë zgjedhur strukturat udhëheqëse të kësaj dege. Me shumicë votash, kryetari i degës së PLE-s në Zvicër është zgjedhur Pajazit Ajrizaj, regjisor në Universitetin e Neuchâtelit, si dhe nën kryetarët Bashkim Zikolli dhe Dostan Shala, sekretar Marcel Dolci, ndërsa këshilli financiar do të kryesohet nga Jashar Çuni dhe anëtarët e tjerë, si Lulzim Deri, Egzona Neziri dhe Lulavere Musliaj. I pari kësaj partie, Veton Berisha, njëherë deputet i Kuvendit të Kosovës, vlerësoi themelimin dhe strukturat politike në Zvicër, ndërsa paralajmëron themelimin e degëve dhe në shtetet të tjera. Në kuadër të kësaj vizite, ai takoi Nureddin Eltaminin, udhëheqës i Këshillit Suprem të Kulturës Egjiptiane në Qeverinë Egjiptiane, i cili përfaqëson çështjet e egjiptianëve të Ballkanit. Ky takim është rezultati i kontakteve tona të vazhdueshëm që kishim pas daljes së PLE-s në skenën politike, thot Veton Berisha në faqen e tij të Facebookut. Ai shkroi se në takimin me zotrin Tamin ka deklaruar se qeveria aktuale egjiptiane është e vendosur të jetë më e hapur dhe të njohë dhe të pranojë të gjithë popujt me origjinë nga Egjipti, kudo që ato gjenden. Sipas Berishës, së shpejti pritet edhe vizita zyrtare reciproke në Kosovë dhe Egjipt. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për këtë emision. Për kritika, komente apo sugjerime na shkruani në adresën tonë elektronike spektreegjiptiane@rtklife.com. Mirupafshim.